Generali Demokrat i del kundër Berishës, me çollari s'është spiun. Ndërkohë që ish kryeministri Sali Berisha dhe opozita është hedhur në sulm ndaj Artur Meçollarit, deputeti PD-s ka dal kundër. I shefi shtabit të përgjithshëm Xhemal Gjunkshi, deputeti Partisë Demokratike, vlersoi përgatitjen ushtarake të Artur Meçollarit të trajnuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjunkshi tha se kur ishte në krye të shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, nuk ka parë ndonjë raport të shiut se Meçollari ishte spiun. Unë nuk kam pasur asnjë informacion në lidhje me largimin e tij nga shërbimi ushtarak. SHIU varej nga Ministri Mbrojtjes dhe nuk ishte lidhje me shtabin e përgjithshëm. Unë personalisht nuk mbaj mend që të kem lexuar një raport apo informacion që Artur Meçollari ka bërë shkelje të detyrës apo ka bashkëpunuar me agjentura të huaja. Unë nuk mund ta them këtë, sepse nuk e disponoj këtë informacion. Por si individ dhe si ushtarak, Artur Meçollari ka vlerësimet e mia maksimale. Është overqualified, kanë investuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës jashtëzakonisht për kualifikimin dhe trajnimin e tij, ka thënë Gjunkshi. I pyetur nëse sheh paradoks te trajnimi Meçollarit nga amerikanët dhe akuza për spionazh, Gjunkshi tha se nuk i komenton dot akuzat. Këto nuk janë çështjet e mia, janë çështje të leadershipit që e ka marrë, sepse nga informacionet që kam unë pas largimit, Meçollari nuk ka bërë një kallëzim në gjykatë për largim të padrejtë nga puna. Informacion të plot për largimin e tij nga detyra ka komandanti aktual i forcave detare, zoti Ylberdo Gjani, i cili ka pasur dokumentacionin e duhur për këtë rast, ka thënë generali Gjunkshi.